Nga momentin e moment nis mesha solemne e shenjtë në vigjilje të festës së Pashkëve, teksa në këtë moment e çdo gjë është gati, ka mbërritur pra pikërisht edhe Monsinjori Arjan Dodaj dhe të tjerët të cilët do t'jenë për para besimtarve të shumë. Nata, ne dețilem că fi tu oare.
Pasi kemi hyrë kremtorisht në vigjilien, ta dëgjojmë tani me zemër të qetë fjalën e hyjt, të kujtojmë se si hyj e shpëtoi popullin e vet në kohët e kaluara dhe si në kohën e fundit na e dërgoi bijën e vet shëlbues. Të lutemi që hyj ta qoj drejt shëlbimit të përsosur këtë vepër shpëtimtare të Pashkës. Në ato dit, hyj e vuri në provë Abrahamin e i tha, Abraham, a i përgjigje, tek jam, i tha, mere djalin tënë të dëshirit, Izaku, të cilin e do, e shko në trevën Moria, e atje ma kushto flish këmbimi mbi njërën dërkodrat që do të ta tregoj. Abrahami u ngrit herët në mëngjes, e shiloj gomarin e vetë, mori me vete dy shërbëtor të vetë dhe Izaku, djalin e vetë. Pasi më parë i preu drut për flish krumbimi, u nisë për në atë vend që hyj i kishte treguar. Të tretën dit,
pasi Abrahami e qoj shikimin, atë vend e vështroj prej se largë. U tha shërbëtorve të vetë, ju pritni këtu me gomarë, unë e djali po shkojmë deri atje për të adhuruar dhe do të kthehemi te ju. Mori edhe drutë e flisë së shkrumbimit e ja ngarkoi Izakut, birit të vetë, kurse ai mbante në dorë zjarrin e thikën. Ndërsa të dy po ecnin së bashku, Izaku i tha Abrahamit, babai të vetë, baba, ai u përgjigjë, çka do biro? Që, tha, zjarri e drutë, po ku është flija e shkrumbimit? Abrahami i përgjigjë, vetë hyi do t'a gjej flinë e shkrumbimit për vete, birin. Dhe të dy vazhduan udhën së bashku. Kur arritën në vendin që hyi ja kishte tëftuar, Abrahami aty e ndërtoi ilterin dhe mbi të i renditi drut. Mandej e lidhi Izaku, djalin e vetë, e vendosi mbi ilter, mbi turën e druve, shtriu dorën dhe e mori thikën për ta flijuar djalin e vetë. Kur që, prej qelit, bërtiti ëngjëli i Zotit. Abraham, Abraham, ky i përgjigji, urdhëro. Ëngjëli i tha, mos e qo dorën tënde mbi fëmijën tënde dhe mos i bëj farë dëmi. Tash po e shoh se ja ke drojën hyjit dhe për shkaktim nuk e kurseve as djalin tënde të dëshirit. Abrahami i qoj syt lartë dhe e pa një dash të ngatëruar për brirësh në një shkure. E mori këtë dhe e kushtoi fli shkrumbimi në vend të birit. Atë vend e quajti Zoti Sheh. Këtej edhe sot e kësaj dite thuhet në malin e provanisë së Zotit. Ëngjëlli i Zotit e thiri Abrahamin për të dytën herë prej qellit e i tha, pasha mua është fjala e Zotit, pasi e bërë këtë gjë dhe nuk të është dhemshur djali yt i dëshirit, unë po ta fal bekimin tënd dhe do të bëj që pasardhësit e tu të shtohen por si yjet e qellit, por si rëra në bregun e detit. Ndërsa pasardhësit e tu do t'i pushtojnë dyert e armiqve të vetë dhe në farën tënde do të jenë të bekuar të gjithë popujt e tokës, pasi ti ma dëgjove fjala. Fjala e Zotit. Më ruaj, o Zot, sepse në ty shpresoj. Zoti është pjesa e trashëgimit tim dhe gota ime. Në dorën tënde është fati im. Zotin e kam gjithmonë parasysh. Më rinë të djathtë, nuk kam se si të rrezohem. Më ruaj, o Zot, sepse në ty shpresoj. Prandaj ngaldon zemra ime, gëzon shpirti im, mbar trupi im pushon në qetësi. Zot më lë shpirtin në tok, as do të lejosh që shenjë ty të kalbe në dhe. Më ruaj, o Zot, sepse në ty shpresoj. Ti do të më tregosh udhën e jetës, gëzimin e plot para fytyrës sate. Kënaqen e amshueshme në të djathtën tënde. Më ruaj, o Zot, sepse në ty shpresoj. Të lutemi. O Hyj, ati i besimtarve, ti që në mbar botën i shton vit e premtimit tënd, duke ulluruar hirin e birësimit dhe me misterin e pashme birin tënd Abrahamin e bën atin e të gjitha kombeve si ishte betuar, bëj që popujt e tu ta pranojnë denjësisht hirin e grishës sate. Në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Lexim për librit Daljes. Në ato ditë, Zoti i tha Mojsiut, përse po lëshon klithma ka unë, urdhërou bijve të Izraelit të nisen, ndërkaq ti çoje shkopin tënd dhe shtrije dorën tënde përmbi det e ndaje.
kështu që bitë e Izraelit të kalojnë për midis të detit në vërterik. Unë do të uaguroj zemrën e egjiptianëve që t'ju përndjekin. Unë do t'a dëftoj madhërin time në faraonin e në mbaru shtrin e ti, në karoca dhe në kalorës të ti. Kështu egjiptianët do t'a kuptojnë se unë jam Zoti, kur të jem madhëruar në faraonin, në karocat e në kalorësit e ti. Ëngjëlli i hyjt, që u prindet qetave të Izraelit, doli pas tyre, po ashtu me të dhe shtylla e res, prej përpara, doli prapa. Zuri vënë ndërmjet ushtrisë së egjiptianëve të izraelitëve. Reja ishte erët për egjiptian, kurse izraelitëve u ndriçonte natën. Kështu nuk mundën t'i afrohen njëri tjetrit krejt natën. Atëherë Mojsiu e shtriu dorën mbi det. Zoti e shtyri gjithë natën detit me anë të një ere të fortë dhe të nxehtë dhe e thau: ujrat u ndanë. Bijtë e Izraelit hynë përmidis të detit në përterik, sepse uji ishte bërë pothuajse mur në të djathtë e në dhëmajt të tyre. Edhe egjiptianët që po i ndishtin hynë pas tyre, mbar kaloria e faraonit, karroca e tij e kalorësit në midis të detit. Kishte ardhur koha e rojes së mëngjesit dhe ja, Zoti ja lëshoi një sy prej shtyllës së zjarrit e të rres së ushtrisë egjiptianëve. E përshtjelloi, ja frenoi rrotat e karrocave saqë bezimun të lëviznin. Atëherë than egjiptianët: të iki prej izraelitëve, Zoti po lufton për ta kundër nesh. Zoti i tha Mojsiut: shtrije dorën mbi det, ujrat le të hidhen mbi egjiptianët, mbi karroca e kalorësit e tyre. Kur Mojsiu e shtriu dorën prej detit në mëngjes, herët deti u kthye në vendin e mëparshëm. Egjiptianët duke u munduar të ikin, ujrat u vinin drejt tyre. Kështu Zoti i mbuloi në tallaze me det në midis të detit. Ujrat u kthyen dhe i mbuluan karroca e kalorës të mbar ushtrisë së faraonit, të cilët për të ndjekur izraelitët kishin hyrë në det. Shpëtoi prej tyre asnjë përbem. Kurse bitë e Izraelit kishin udhëtuar midis të detit për të rik dhe ujrat për ta ishin bërë si murë në të djathtë e në të majtë të tyre. Po në këtë ditë, Zoti e shpëtoi Izraelin prej duarve të egjiptianëve. I banë egjiptianët e vdekur për mbi bregun e detit dhe dorën e fortë që e ushtroi Zoti kundër egjiptianëve. Populli i dha nderim Zotit, e vuri besimin e vetë në Zotin dhe në Mojsiun, shërbëtorin e tij. Atëherë Mojsiu dhe bitë e Izraelit e kënduan këtë këngë në nderë të Zotit e thanë: le t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht nga dhe njehu, kale kalorës plandosi në fund të detit. Fjala e Zotit. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e tij. Dhe t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht nga dhënjeu, kale kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai, veç ai më shfutoi, ai është hyri im, atë lavdëroj. T'i këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e tij. Është hyri ati tim, atë e lartësoj, Zotin askush se mund, Jahve emrin e ka. Qere ushtri të faraonit në deti plandosi, luftëtarët e tij të zgjedhur, deti i kush i mbuloi. Pellgu i përpiu, humbën siguri në pus. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e tij. E djathta jote, o Zot, fuqiet me rueshme, e djathta jote e goditi armikun, do të ashtish dhe do të ambjellësh në malin e trashgimit tënd. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e tij. Në banesën tënde të përhershme, që ti vetë përgatite, o Zot, shenjtërore, o Zot, me duar të tua të përftuar, Zoti do të sundoj për gjithmonë e motë të jetës. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e tij. Të lutem. O hyj me dritën e beslidhjes së re, ti ke zbuluar kuptimin e plot të mrekullive të kryera në kohëra të vjetra. Kështu që edhe deti kuq u bë shenjë e ujit të pagzimit, dhe populli i çliruar nga robëria parashënoi popullin e krishterë.
bëj që të gjithë popujt, duke marë pjesë në saj të fesë, në privilegjin e popullit të zgjedhur, të rilindin me dhuratën e shpirtit tënd, në për Krishtin Zotin tonë. Lexim për librin të Isaisë profet. Kryuesi do të jetë fati yt. Emri i tij është Zoti i ushtrive. Shpërblyesi yt, shenjti i Izraelit, ai quhet hy i mbar tokës, sepse si një grua ta lënë që vuan në shpirt të thirrë Zotit. Gruaja e vjetëve të rinis, a mund të përbuzet? Ka thënë hy i yt. Për pak kohë të lash, por po të rimar me dashuri të madhe. Në momentin e felgrimit, e fsheha pakës për i te e fityren time, por me dashurit të amshuar, pata dhimbje për ty, tha Zotish për bjësi ytë. Ta shtip është për mua si në ditët e Noehit, kur përbetova se ujrat e Noehit më nuk dhëtë vërshojnë tokën, po ashtu u përbetova se më nuk dhëtë hidërohem e nuk dhëtë kërcënohem. Malet mund të shduken, kodrat mund të tranden, por se dashuria ime do të zhduket prej teje, as beslidhja paqesime nuk do të trandet, thot Zoti që pati më shirë për ty. Varfanjakja ime, stuhish e rahur, e pa farë ngushëllimi, ja, në vend të gurve do të vë karbunku, e themelet do të qesë mbi safir. Pirgjit e tua prej jaspisit, dyert e tua gurësht të paqmueshëm, muret rrethues të tuat gurs të lije. Të gjithë bitë tu dhe tjenë zënësit e Zotit, e madhe dhe tjetë lumëturia bive të tu. Dhe të jesh i themeluar në drejtësi, largë dhe të jesh nga ndrydja, zdo të kesh pëse të trembesh, largë nga frika, sepse zdo të afrohet. Fjala e Zotit. Të madhëroj, o Zot, se me shkëtove. O Zot, hyri im, unë të thira e ti me shërove. Ti, o Zot, më nxore shpirtin nga nëm toka, më ngëtheve në jetë që të mos bres në vatë. Të madhëroj, o Zot, se me shkëtove. Pëndoni, Zotit ju, o besimtarët të ti, falenderoni emrin e shejtë të ti, sepse një qas gjatë hidërimi i ti, e tërë jetën dashamirësia e ti. Mbrëmja vjen me lot e me nxesi plot hare. Të madhëroj, o Zot, pse më shpëtove. Me dëgjoj, Zoti, e pati më shirë për mua. Zoti u bën ndihmëtari im. Ti vajnë më ktheve në valle, më zgjeshe gjatorën time e më nxeshe me hare. O Zot, hyri im, do të lavdëroj për amshim. Të madhëroj, o Zot, pse më shpëtove. Të lutem. O hyri i gjithë pushtetshëm e jamshuar, e vetmja shpresë e botës, ti që me lajmet e gëzueshme të profetëve të tu i ke shpallur misteret e kohës së tanishme, forcoje dëshirën tonë për ty, sepse vetëm me frymëzimin tënd mund të përparojmë në virtyte, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Lexim prej librit të Ezekielit profet. Fjala e Zotit më qe drejtuar e më tha: Biri njeriut, kur shtëpia e Izraelit banonte në tokën e vet, e pati përdhosur atë me sjellje të vet e me veprat e veta. Sjellja e tyre ishte para syve të mi, por si papastërtia e gruas së papastër. Unë atëherë e zbraza zemërimin tim mbi ta, për shkak të gjakut që derdhëm për bitok dhe për shkak të idhujve me të cilët e ndotëm.